Historia ime fillon me lindjen time. Isha vajza e vetme e një familje shumë të varfër. Aq të varfër ishim sa që nuk gjenim ushqimin e mjaftueshëm. Në raste shumë të ralla, në shtëpinë tonë ndodhte që të kishim pak oriz. Nëna, pasi e gatuante orizin në mënyrën më të thjeshtë, edhe pjesën e saj e hithe tek pjata ime duke më thënë: "Haje të keqen mami, unë nuk jam e uritur." Kjo ishte gënjeshtra e saj e parë. Kur u rrita pak, nëna ime, pasi mbaronte punët e shtëpis, shkonte tek lumi që gjendej afër shtëpis me qëllim që të zinte ndonjë peshk. Dhe një ditë e falënderoi Zotin aq shumë sepse kishte arritur të kapte dy peshq. Dhe pasi gatoi, mi vendosi të dy peshqit përpara. Kur e pa që njërin peshk e hëngra me shumë shpejtësi dhe duke e shijuar, e zjati dhe peshkun e dytë duke thënë: "Haje zemra mamit, ti e di që unë nuk e dua peshkun." Kjo ishte gënjeshtra e saj e dytë. Koha kalonte dhe erdhi momenti që unë të filloja shkollën. Me që nuk ishin pasuri që unë të shkollohesha, nëna filloi të punonte tek një tregtar shumë i pasur. Merrte mallra nga aty dhe shkonte der më der për t'i shitur. Një natë të ftohtë dhe më shi, nëna u vonua më shumë në punë. Dola në rrugë për ta kërkuar dhe në një moment më zuri syri nënën time, e cila mbante një top të madhe me mallra në shpinë. E thërrita duke thënë: "O nën, eja s'o shumë vonë dhe o shumë ftot." Me busqeshje më tha: "Bia ime, nuk jam e lodhur." Kjo ishte gënjeshtra e tretë e saj. Kur erdhi koha e provimeve, nëna dëshironte që të më shoqëronte mua në shkollë. Edhe pse ishte një vap shumë përvoluese, ajo priti me orë të tëra në oborrin e shkollës. Kur përfunduan provimet dhe dola nga shkolla, vura re që nëna kishte bler një lëng të ftot dhe e mbante në dorë. Kur fillova ta pija lëngun e ftot, vura re se balli nënës time ishte e mbushur me pika djerse. Ja zjata shishen dhe i thash: "Pije dhe pak ti nën." "Bia ime, pije ti se unë nuk jam e etur," më tha. Dhe kjo ishte gënjeshtra e katërt e saj. Pas vdekjes së babait tim, nëna ime kaloi një jetë akoma dhe më të vështirë. Të gjithë përgjithsinë e shtëpisë e kishte mbi supe. Jeta ishte e vështirë dhe shumë herë rrinim të uritur. Pra shtëpisë sonë jetonte edhe xhaxha im. Ai ku kishte mundësi na sillte ushqim, por edhe ata ishin të varfër si ne. Komshinjt, kur e pan që gjendja jonë ishte e papërballueshme, e këshillua nënën time, e cila ishte ende e re, të martohej me dikë në mënyrë që t'i ndihmonte. Por ajo e refuzoi këtë propozim duke thënë: "Unë nuk kam nevojë për dashuri." Dhe kjo ishte gënjeshtra e pestë e saj. Pasi përfundova fakultetin, arrita të gjej një punë shumë të mirë me një pagë të mirë në një firmë dhe vendosa që ta marr unë përsipër kujdesin e shtëpisë. Meqë nëna ishte e dobët fizikisht, ajo e kishte lënë punën si shitës e rrobash dhe kishte filluar të shiste në treg fruta perime. Kur nuk mundi më të punoj më tej, unë dava një pjesë të rrogës time dhe ja dhasha saj. Por ajo refuzoi duke më thënë me buqëqeshje: "Ruaj të hollat, bia ime, se mua më mjaftojnë këto." Kjo ishte gënjeshtra e gjashtë e saj. Vazhdova shkollimin e mëtejshëm dhe shumë shpejt u bora magjistër. Paga ime u rrit akoma dhe më shumë. Firma ku punoja më ofroi një punë akoma dhe më të mirë në Gjermani. Pasi e pranova ofertën e punës, fillova të ndërroja për jetën e re dhe të lumtur që më priste. E ftova nënën të vinte me mua, por ajo e refuzoi duke më thënë: "Biri im, nuk jam mësuar unë me jetë luksoze." Kjo ishte gënjeshtra e shtatë e saj. Koha kalonte, nëna ishte plakur dhe ajo po vuante nga një sëmundje shumë e rëndë.
Midis meje dhe nënësime ishin shumë shtete. I nevojite i ndihma e dikujt, sepse kishte zënë shtratin. Lash çdo gjë dhe u ktheva në shtëpi. E gjeta nënën në shtrat. Edhe në atë gjendje që ishte, u mundua të buzqeshte. Zemra mu coptua kur e pash në atë gjendje, sepse ishte e molisur. Nuk ishte më ajo nëna që kam njohur. Lotët më shkonë rrëke në përfytyrën time, edhe tani, ajo u mundon të më ngushëllon të me fjalë duke buzëqeshur. Mos qaj bja ime se nuk kam dhimbje. Kjo ishte gënjeshtra e tet e nënësime. Dhe pas i tha këto fjalë, i mbylli sytë dhe nuk i hapi më kurrë.